po kjo nuk ka ndodhur, por derisa nuk ka ndodhur, nuk mendoj se kështu duhet me trajtu. Bile kjo unë mendoj se është e dëmshme, din. Se shiko, këtu ka dy analiza, një është analiza fetare, është kjo që e thash deri tani. Se do nuk është bu analizë e mirë fillt, nuk është bu një komision i hoxhallarëve, nuk është diskutuar edhe sa, por është një qëndrim personal i dikujt. Mund të ketë shumë dituri, ai mirë, po mund të ketë gabim këtë. E dytë është aspekti politik. Ne a dëshojmë që muslimanë në Shqipëri dalin pakic, apo dalin spoko sa ka qenë llogaria më hash me 75%. Eti, kjo gjuhë e ndihmon tezën e jo muslimanëve në Shqipëri për të paraqitë muslimanë, sidomos sunit pakic, që të thënë se nuk ka shumica shqiptarëve musliman. Edhe kjo, edhe me qenë e vërtet, ti për shkaqe politike, nuk duhet të flasësh në këtë temë. Por të bëjë zabëshkun, të bëjë dave, të punojsh me njërës që të bëjën, të kthejnë fe, edhe pasaj të themi që elhamdullaj me shumicë. Edhe kështu që mendoj se dy aspektet është e gabim, e gabuar një lloj analize e tillë, e cila, do më thonë, e dëmton edhe të rësin e muslimanëve këtu, po e dëmton edhe gatishmërinë dhe vullnetin për dave këte ata. Edhe kjo normalisht ka efekte edhe pasoje negative të rrezikshme, që normalisht kush flet sot nuk e llogarit mirë, por nëse pak na flasim për më gjerë, do thotë se ne va thamë shpesh e vëllezërve, njeriu kur është në fush, shikoni na tash jemi pak këtu lart. Shikojmë me hufut poshtë Kallamoçi. Shohim 500 metra, 1000 metra katror. Kemi hyrë pak më lart, shohim, shiko, 5 kilometra katror, 20 kilometra katror. Me hip në kodër atje lart, shohim 100 kilometra katror. Do thotë sa më lart që jemi, aq më shumë shohim. Në këtë rast, kjo ka të bënd me, dhe më thonë, lartësi fizike. Në fe, lartësia ka të bënd me dy komponente, me dituri dhe me përvoj. Andë sa më shumë që kemi dituri, edhe sa më shumë që kemi përvoj, aq më largë i shohim gjërat. Sa më pak që kemi dituri dhe sa më pak kemi përvoj, aq më afër i shohim gjërat, edhe kjo neve na dëmton. Pra që duhet njeri që është fillestar në fushën e davës dhe diturisë, mos të merë guximin për të folë për gjithë muslimanë të Shqipërisë. Le të fletë ai për pjesën ku ai jeton, për lagjën ku ai jeton, ama të merë përsi për të fletë për gjithë Shqipërinë, që ndoshta komba e tij s'ka shkel as 5% Shqipërisë, kjo është një guximi i tepërum që normalisht është i rrezikshëm, dhe ka pasoja negative. Lusim Allahun që na jep urësi, dhe më thonë, në analizimin e gjërave gjatë këtë ofsi, mos kemi nëzitim, dhe më thonë, edhe të jemi ka ajo që t'i japë në përparësi. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Si në mimi. Si e një vlazër, a e një mirë? Si ka lutë, mirë? Ja, s'ka lidhja, u lodhët a ja. Mirë, shumë mirë, hamë, ju? Amin, Allah ju ndërof të dhivë me të mire, insha Allah, që e dyrë të khejrit. Me Ramazan, si e kaloni? Allah ju në e panoftë, insha Allah, se ja veç edhe është ka përfundimi, iku, shpejt iku, insha Allah, në ka mundësu e kemi kalu mire, insha Allah, në e pranon në të adhurime tona. Po njeri kur e ka një të begati nuk ja din vlerën, kur i humbë, atëherë ja di vlerën. Aleikum selam. Aleikum selam, si një një mirë, së këra në më shëndë dhe të një mirë, janë nga pak, janë një mirë. E,
se tani doja ta shtoj tani është edhe numri xhallarëve është në rritje si për të thonë në Shqipëri dhe opinionet ndryshojnë andaj kemi nevojë për ti të gjitha çështjet që hapen kemi nevojë që të ulemi dhe të bisedohen ato për marrë qëndrimin më të shëndosh se krijohet mos marrveshje mes muslimanve cila gjithashtu e dëmton imazhin e muslimanve dhe thirrjes në fe. Për shembull, muslimanat para të tjerëve tregojnë se është një fe që nuk ka divergjenca të mëdha brenda saj, sidomos në parimet bazë të fesë. Mirë, po kur dalin na me veprime që tregojnë divergjenca mes muslimanve, me këtë ti adopson argumentin tënd karshi atij, se ti thu për shembull tek ju ka divergjenca të mëdha në parimet e fesë. Andaj jeni do, krishterë, domethënë ortodoks, krishterë katolik, keni domethënë katër versione të Biblës. Këto ne kemi argumente për me tregu se ata ka diçka problem tek ata. Mirë, po me divergjencat që lindin mes muslimanëve për shkak jo për shkak të parimeve dhe diturisë, por për shkak të mungesës së informatave, mungesës së diturisë, mungesës së njohjes së rrethonave, mungesë rregullimit prioriteteve, tekeve personale, inateve. Këto gjëra pastaj shkaktojnë që edhe tek muslimanët këtë divergjenca, edhe thënë ata ja pa dhe këtë ju ka divergjenca kurse të nafshu që ju bëmë barabartë, nuk e ti përparësi ndaj nesh. Dhe për kashka duhet me insistu të gjithë na që në gjatë e mëdha, sidomos ato që janë simbolet të fest, të gjejmë gjutë të përbashkët. Dhe të respektojmë mendimin e shumicës pa marë parasysh sa pajtojmë i na me te. Për shkak se ky popull, shemo të azomë se nëse ka këtu 5 xhamia, edhe vjen koha e akshamit, edhe njëra xhami thret të azomë në 7 e gjysëm, njëra 7:25, njëra 7:35, njëra 7:15, e zonin, e akshamit dhe më dhënë iftarit. Qëfar përshqime dhe të mërë ki popull që nuk agjeron, dhe që nuk ka durim i fen. Ja, shikom si mand. Kaos. Është përzi puna lamsh. Një dhe thiri 7:15, që dhe thiri 7:35. Me 20 minuta dalim. Andaj, më mirë është respektohet një qëndrim i përbashkat, i cili mund të ketë mangësi dhe gabimin të, se sa të insistohet mendimin të personal për shkak këse, e para për shkak nesh, që të regojmë një respekt njëri për tjetin, e dyta për shkak përshtype që do kryem të tjerët. Edhe besoj që ju këtë e vëreni në bisedat që keni me njerëzit. Aleikum salam. Dhe kjo përsëri ka nevojë për të ulë, për të diskutuar. Dhe unë e thash edhe pa disa viteve që isha 2 viteve në Tiranë, edhe hoxhallarëve, po edhe xhamatit që mohabeti që bëhet vazhdimisht për punën e takvimit, a është i saktë si fyllja apo nuk është puna e iftarit. Janë probleme që nuk mund ta zgjidh një hoç. Po duhet bëhet një komision hoxhallarsh së bashku me shkencëtar të astronomisë, 7 antar, 9 antar, edhe të bëjnë një hulumtim mejdanor, një vjeçar, të bëjnë krahasimin me takvimin ekzistent, çojnë dallimet edhe atë studim t'i ofrojnë komitetit musliman që nëse ata aprovojnë bëhet mirë, alhamdulillah, hiqet një gale, po nuk e aprovojnë, e bën pastaj një truestru mullakt, e bën një publikim mediatik, e pastaj xhamati metet me zgjedh, mes dy ofertave, cilën do. Mirë, po kështu muhabeti të bëhet, thjesht unë kam qendrimin tim, ai ka të vetin, ai ka bëhet problem, se domthonë ne shpeshherë kur i flasim disa çështje si xhallar, harrojmë se xhamati nuk e percepton problemin si e sqaron ti si hoç. Për shembull, ti ke propavi shkencore për çështën që e flet, ke një urim të mjaftueshme dhe e thue të nuk mund të thosh të gjithë atë që e din në një prononcim. E thue 10% asaj që e din. Pra asaj 10% që xhamati mund të merr 1%. Ta zon domethën 2%, 5%, 3%, 1%. Do të ai e merr edhe më nga se ajo që ti e ke thonë. Edhe ai kur ja tregon tjetër çka çka ka me ti thotë ti. E po unë si hoqë do njerë nuk analizoj se unë jam duke fol e gjemati qka është duke marrë edhe qka është duke përqu. Dhe qka me të e që përqohet e këtë pjesët tjetër e popullet. Dhe më shumë pak për i turisë, për kështë kak
e harrojmë këtë element edhe na flasim, mendojmë se ata kanë kuptuar si e kanë kuptuar. Edhe pastaj bindemi se nuk është ashtu. Sa ata se kanë kuptuar si e kanë kuptuar. E pastaj është shumë fshit bësh pishmanti për asaj që ke thonë. Apo të ndrosh mendimin se thënë ja, hoxha i ndron mendimet çdo vjet. Dhe për këtë shkak duhet, sidomos që janë simbolet e fesë, puna e ezanit është simbol i fesë, puna e xhamatit është simbol i fesë. Domthonjë janë gjëra që duhet të kemi kujdes në vendimmarrje. Kemi më mirë është ta vonosh vendimmarrjen. Edhe sesa të nxitosh në një vendimmarrje që ndoshta nëse do të detyrohesh ta ndryshosh. E kjo është normalisht që ka të bënë me përvojë. Edhe me njëjë të mentalitetit edhe realitetit ku na veprojmë që fatkeqësisht kanë herë na harohemi. Zhytja është në libra, në studime, në probleme të botës islame, edhe ti haron problemet reale që i ke ti. Andaj shumë bukur një dietar thonte kur flet ke për Ibn Taymiyyah rahimullahu taala, gjithë e lavdrojnë Ibn Taymiyyah rahimullahu taala dhe thënë se ai shumë mirë e ka njoft realitetin që ka jetu dhe mendimet që kanë qenë të pranishme në atë kohë. Madje edhe filozofinë e Aristotelit, saqë i ka dhënë përgjigje edhe atij. Edhe ai thotë, "Kjo lavdat për te është në rregull, mirë, po kjo është edhe përgjegjësi për ne." Se ne akoma u javim përgjigje dilemave bashkore me përgjigjet i Ibn Taymiyyah që ka dhënë dilemave kohës ti. Ku janë Ibn Taymiyyah të kohës sotit? Që njohin atë që ndodh sot në botë, mirë edhe janë gatshëm që në bazë të islamit të japin përgjigje atyre. Edhe kjo një nëse dëm ta lokalizojmë këtë teori, ku janë ata hoxhallarë që i njohin problemet reale për shembull të zonës të kësaj zone? Dhe janë aftë që të japin përgjigje fetare probleme që ata i kanë. Dhe në debatet e ndryshme publike, ata mos kenë fuqi për të dhënë përgjigje. Dilemë, do më dhënë, që ti mos lash atyre hapsirë që ata të triumfojnë në debatet me ty. Kemi na, do më dhënë, na kemi munges të informatëm mbi ata që jemi na. Kush jemi na, do bëhen, ki popull që na jemi pjesë e këti popullet. Se se na jemi largu kësish nga jeta me ta, përshkak gjunave, përshkak injerancët, përshkak, dhe jetën një botë të veçanë tonën, cilën nuk kemi komunikim me botën tjetër dhe normalisht nuk kemi ndikim pasaj atje. Edhe për këtë shkak, da veti pasë shkon edhe nga dalsohet zhvillimi. Edhe shkon edhe vështisohet kuptimi i fesë nga njerëzit. E lusim Allah, më që në e urtësi dhe larkë pamësi dhe të jemi matë qartë edhe matë urtë edhe matë durimtarë, po edhe ma me zelë dhe entuziazëm që të lomë mbresë edhe mund këto vendet tonë ku ne jetojmë e të bëjmë i sebe për uzimi në kitë njerëzve. Insha Allah ta'ala. Përballet atje në me bidate, më kanë edhe me gjana të mëhën që janë realin të e, ose halal, shku një qënë. Për shemëll, në atë të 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 ndarë është me në atë të gjemë me spati që të mërë këmë, dhe të mërë ishe gjëmati që është aktual dhe hige. Në atë të fillësh, që i thomi në ndryshe, në gjuhën me kanë gradualisht edhe, sa gjana si kur banë edhe vështia me kalim e kohës mi lagu, të më sa mund të maja fej. Shiko, si kësë thot Ibn Taymiyyah, rahimullahu ta'ala, atë regullin e artë, se shëriati islam ka artë të realizohen të rëtë mirën, apo sa ka mundësi për e saj, dhe të largon të rëtë keqen, apo sa ka mundësi për e saj. Ta shtë një senë në situatë ku mund të implementojsh të rësisht të mirën, e implementon, e zbaton. Ajo që është Kur'an dhe Sunet, nëse mund të përjetosh dhe të zbatosh të rësisht, e zbaton. Po nuk munde, aq sa të mundesh. Se Allah nuk e ndalon njëri sa s'ka mundësi me bajtë. E tash, dikush thot po, kjo regull nuk vlenë situatat që i përmendet ti në pyetje. Vlenë, se aty mund t'i jesh ti hoq, apo mos ketë hiq hoq. Kështu, ose, sa kam informatë dhe më për këta rethe, këtu mund t'i jesh ti hoq, apo mos ketë hiq hoq. Apo mos ketë hiq ezan, mos ketë hiq gjemat. Edhe në këtë rast, është
vlen ki regull. Se ama mirë është që të thirët e zoni, edhe të bëhet gjemati për namaze, apo për gjemo. Edhe pse ka mangësi dhe bidatën të, apo mos bëhet as pak së thirët e zoni edhe të bëhet gjemati, asë një hoqë, ma e menë që pëtëm, nuk thot që ti mbyllë gjamin më thirë e zamë, se s'ka mundësi të bëhet pasër vëtë më sunet. Asë një hoqë nuk ka. Për kundra zi, të gjithë hoqëllartë, nuk flasë për ulemat e mdhej, Shekë Albani, Shekë Ibn Uthejmini, që e kemi pyt në për të probleme. Po për flasë edhe për hoqëllartë tjerë ma tri, të gjithë, po t'i përgjithë që kështu është gjendja, nëse une nuk punej si hoqë në atë fshatë, aty s'ka gjemat, s'ka gjumo, s'ka ezan. Wa alaikum assalam, wa rahmatullahi wa barakatuh. Si jeni, a jeni mirë, që jeni më shëndet, a jeni mirë, a lodheni? Në marim me rrafë. Allah ju vetë. Si jeni, mirë jeni? Si kaloni? Ti mirë. Mirë, a lodheni, a ja? Ja. Me Ramazan, si e kaloni? Mirë. Allah ju rukëti, Allah është mirë, në shumë. Ama mirë se mirë. Elhamdulillah. Për ne ashtu është, për në dëkend është, nuk është. E të them, kësi situata, të gjithë hoxhallarë dhe të thënë që më mirë është hapët gjaminja, të thirët e zoni, të falët gjumaja, të bëhet gjemati, se kanë simbolet e fesë. Edhe pse kanë të mangësira dhe bidate, me kusht që ti si hoxh, të punosh dal nga dal ma të popull dhe të bësh ndryshime. E theti se ndoshta, kur ti fillon më një formë ku ka bidate, edhe zgjat një kohë paksa ma e gjatë, ndoshta ambienton ata edhe nuk mund ndryshohet. Kjo, nëse na punojmë ndryshohet. Edhe argument për këtë është kjo punë që ka ndodhë tani të shqiptartë, të 20 vjetët e fundit. Do të 500 vjetë shqiptartë janë falë, dhe do të si pas me dhejbet imam e Buhanifës, rahimullahu ta'ala. Dhe me ato tradite dhe zakone që kanë pasë. Pas 500 viteve, hapen kufit, qarkullojnë njerëzit, mësojnë, bën kontakti me librat, me ulemat, dhe vinë përmisime të disa gjërave që kanë qenë gabuara. Shumë gjëra kanë qenë regull. Për shumë për të farë ka qenë regull. Për dhënë zeqat ka qenë regull. Për të mbulu ka qenë regull. Do më në shtyllët e fesë kanë qenë regull. Mirë po ka pasë do gabime ose mangësire që mund të ndodhin edhe tek ne. Dhe sot është arritur që të ketë një përmisim. Kjo të regon se përmisimet, edhe pse mësohet një popull me një formë, nëse punohet, do të ndryshohet. Dhe për këtë shkak do më themi se më mirë është që na të marrin përsipër ato xhamia, apo ato vende ku ka aktivitet fetar, edhe pse ka do bidatën të, me kusht që dhe plan dhe njetë për të ndryshu ato, se sa na të rrim jashtë xhamiave, indiferent, e mos ndikojmë as pak në ato vende. Qëllimi i pyetjes vllajt, do të thonë që Selamun aleikum. Ma aleikum selam. Vetëm të takojmë, po thamë mos vaprishim. Jo, jo, sprishu inshallah. Si jo, çe mirë, jo se nani mirë, si jo, mirë, alhamdulillah. Selamun aleikum. Si jo, selam mirë, o çe jo se nani mirë. Amin ali inshallah. Selamun aleikum. Selam si jo nani mirë. Aleikum selam si jo nani mirë. Selam. Aleikum selam si jo nani mirë. Ke në dy situata, ka mundësi të ikish dhe ka, nuk ka mundësi të ikish. Po pa ti mundësi të ikish ti, ik. I përse s'ke... Ma vetë është që tani, këtë thotë, nëse ti si hoq në atë vend, detyrosh edhe ti bësh ato bidate, jo vetëm xhamati. Në këtë situatë je pa dy rasteve, e ke pa tjetër ti bësh ato, apo se ke pa tjetër. Nëse s'ke pa tjetër, ik ti, alhamdulillah, dhe bëhet mirë. Nëse e ke patjetër e llogarit, dobija prej punës tënde që e bën ti, do thotë duke u mësuar atyre tauhidin,
duke mësuar atyre rëndësinë e namazit. Dhe bidati që do ta bësh, ta zëm për shembull do të bësh tespi me xhamat. Ky gjuna i bidatit është më i madh se sa shpërblimi i atij që e fal namazin, e atij që e mëson tauhidin apo është më i vogël? Është më i vogël padyshim. Edhe atëherë na themi se shpërblimin e mësimit të tauhidit dhe namazit që e fitojmë do ta shlyejn mëkatin e bidatit sepse në këtë rast un kam arsye. Arsyeja ime është që un tua mësoj atyre gjërat elementare të fesë që pa këto bidate nuk kam mundësi të deportoj atje. Po pa ta mundësi të deportoj. Po s'kam mundësi atëherë, sikur thotë Ibn Taymija rahimullahu taala, në disa raste për ta bënë një vepër të mirë detirohesh të bësh një mëkat. Mëkat. Se bidati është mëkat. Të bësh një mëkat, mirë po në këtë rast bërja e këtij mëkatit për ty nuk është mëkat. Se ti e bën se s'ki rrugë tjetër. Po. Se këtë fjalë vë ka thonë muslimanëve kur vinë tatarët dhe e sundojnë Sirin. Dhe janë muslimanë në punësa të administratës së asaj kohë. Wa alaikum salam. Si jeni, jeni mirë? Si jeni, jeni mirë? Mirë, jo si jeni, më shëndet, si kaloni. Apo lodhen e, jo. Si jeni, a jeni mirë? Me shëndet, a lodhen ja, si është kemë punët? Allah ju rujtë, Allah është mirë, shalom. Wa alaikum salam, wa rahmatullah. Aleikum salam, që e mirë, si në jeni mirë, si kene altë, me shëndet, si kalën, a po lodhen ja. Si jeni, a jeni mirë? Mirë valla, jo? Me shëndet, me Ramazan si kalani. Allah insha Allah na i pranon një Arab. Se synimi jon është përhapja e fes e pasër për të gjitha njollave dhe shtesave që i janë bërë fes gjatë kohës. Mirë për ndryshimi së mund ndodhë i pasër dhe i për njëherëshëm. Për ndodhë gradualisht duke e shtu vetdijen dhe bindjen tek njerëzit, duke mësu sunetin, ata dal nga dal duke kuptu rrezikun prej bidateve dhe pastrohet. Ashtu si që kemi kuptu na. Edhe popi ka për ta kuptu, mirë po kjo kërkon punë edhe mund. Edhe në këti situata, për shembull, kur bie një njeri për shembull në lumë, a mund të shpëtosh atë pa u futin lumë? Së mundësh. Pa dyshim, po ditë lagësh si aje dhe ti, po shkësh të amajsh të shpëtësh. Edhe disa raset detyrohesh ti të përlomesh. Për të nxjerrë dikën prej balte, prej loqit, detyrohesh edhe ti të përlomesh. Po pa të mundësi, pa u përlom, super është. Kjo është më e mirë. Mirë pa, a ke mundësi që të herë të bësh ashtu, nuk ke mundësi. Edhe kjo është e situata për shembull që në shumë raste neve na imponon si realitet që nuk e kemi kryer na, kanë kryer të tjerë. Mirë po për të ndryshuar situatë, na detyrohet që na të përllohemi me disa llojme të tjera me një jetë dhe qëllim për ta shpëtuar dhe për shpëtuar dhone. Tash nëse ti shkon për ta shpëtuar dhe zhytesh edhe ti si ai e mbetesh atje, sikur çfarë s'ke bën. Na nuk flasim për këtë rast, flasim për raste ku na dojmë të bëjmë ndryshime. Edhe na gjithë e shohim se nuk është i lehtë ndryshimi, është i vështirë. Dhe na flasim për shembull prej në 20 fshatrave ka 5-600 banor, 3-400 banor që janë domthon 5-6000 banor. Do të falen 30 njerëz, 50 njerëz, thuaj 100 njerëz. Do të ketë bësh ku një pjesë e vogël njerëz janë fetar. E ti do të bësh ndryshime të mëdha. Nuk mund ta bësh. Na e kemi dy momente. Një moment e kemi
kur kemi të bëjmë me situatat të krijuara prej maharat. Ato situata do të mundohemi të modifikojmë dal nga dal sa të kemi mundësi. Edhe kemi një hapësirë të re pune. Por shumë njerëz që kanë lidhje me fe, nuk e njohin fe, nuk kanë as adete, as zakone, me këta do të qashërojnë fe në mënyrë burimore. Që kjo është kështu, kjo zban, kjo është në regull, dhe dal nga dal duke ushtu vedia të njerëzit, edhe duke u bo sasia atyre që kanë kuptu fe, me madhe për atyre që kanë kuptu do më dhënë si duhet, atër edhe të tjerët dal nga dal do t'i lën adetit edhe bidatet, do të mundon të aplikojnë fe ashtu si është. Dhe kështu ka shembuj sa dush. Edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë. Në për disa xhamia, xhoxhallat që kanë ardhur fillim nuk kanë bënë ndryshime radikale. E kanë marrë xhamin si ka qenë. Mirë, po dal nga dal duke punuar me popull, duke sqaruar. Ka situata që tash shumë bidatën e larguar dhe alhamdulillah shumë sunete janë zbatuar. Edhe kjo kërkon kohë. Por normalisht një breng edhe një dilemë që është mos vallë po harrohemi nën këtë aksion. Edhe jemi nisë për të ngjallë sunetin, e bëjmë pastaj vetë bidatxhi. Kjo dilemë ekziston. Mirë, po gjithë na duhet të këshillojmë njëri tjetrin. Dhe duhet të bëjmë dua, o Allah, filan hoxha, e njohim si njëri të sunetit, po mundohet me ngjallë sunetin, punon, edhe ka gjithë si mënyrë, dhe më thonë që ti bën disa bidate për ta ngjallë fen në parimet bazë. Ndihmoje, mos lejo që ai të devijojë. Edhe kështu njeriu që është dashamir i sunetit edhe i xhallarëve sillet. Jo të gëzohet nëse i bën ndonjë gabim. Që fatkeqësisht shumë herë na ndodh. Kur kemi hasmime diken pe muslimanëve, hoç qoftë apo xhamat. Me padurim presim që ai të gabojë, themi a u vërtetu fjala jeme. Do të ai gjalën më shumë kot vërtetot fjala e tij. Sesa a bën mirë dikush apo bën keq. Do të më tepër kemi gjalën e egos tonë. Sesa ego se fes. Edhe kjo padyshim tregon se kemi na smundje në zemër dhe në shpirt që kemi nevojë për ta shëruar. Na kemi qejf që askush mos më gabu. Dhe kemi dëshirë që të gjithë muslimanët me bëj vepra të mira, përputhje me Kur'an dhe me Sunet. Dhe kur gabojnë, ne lutim Allahun që t'u afal dhe t'u mundson pendim për tyre dhe t'u mundson ta shohin ku kanë gabu. E kështu inshallah të ecim bashkë përpara me lejen e ndihmën e Allahut të Gjallë. Vëbi na do të falim akshamin këtu, a? Inshallah, ta'ala. Mirë. Po, mirë, mirë. Nësa është këtu të ju akshami? Si e keni rendin një? Ne kemi rendin për din vete. E kalendare kërbinu. Si? Se pat me në dhe biu ka e fjale që dhe di.